Mirdita, nderuar shkëlqesi ambasador Gozato, të nderuar shkëlqesi ambasador, të nderuar përfaqësues të kuvendit, të qeverisë së Republikës së Shqipërisë, të nderuar drejtues të bankave dhe sistemit financiar, të nderuar miq, koleg. Sot për ne është një ditë e veçantë, pasi jemi dëshmitar të një momenti historik për tregun financiar shqiptar, nisjen e transaksionit të parë në euro përmes zonës unike të pagesave në euro të quajtur SEPA. Ky nuk është thjesht një zhvillim teknik në sistemet e pagesave, por është një gur themeli në rrugën e Shqipërisë drejt integrimit në infrastrukturën financiare europiane. Antarësimi i Shqipërisë në SEPA i realizuar në nëntor të vitit kaluar ka qenë rezultati një procesi të strukturuar ku Banka e Shqipërisë në bashkëpunim me bankat e nivelit 2 dhe institucionet financiare ka punuar me përkushtim për të përmbushur kërkesat teknike, ligjore dhe rregullatore të nevojshme. Sot aktualisht 11 bankat që operojnë në Republikën e Shqipërisë janë gati të ofrojnë shërbime SEPA për qytetarët dhe bizneset që operojnë në Shqipëri. Ky moment nuk është fryt i rastësisë, ai është rezultat i një rrugtimi shumë vjeçar të Bankës së Shqipërisë dhe institucioneve financiare shqiptare, të cilat kanë punuar hap pas hapi për të ndërtuar themelet e një sistemi modern pagesash. Më lejoni të përmend disa nga hapat kryesor të hedhur në këtë drejtim, si harmonizimi i legjislacionit dhe kuadrit rregullator me atë të Bashkimit Evropian, hartimi i dokumentacionit nevojshëm dhe komunikimi me institucionet përkatëse të Bashkimit Evropian, modernizimi i infrastrukturës kombëtare të pagesave në përputhje me standardet europiane, ulja graduale e komisioneve për pagesat brenda vendit, dhe bashkëpunimi i ngushtë me të gjithë aktorët, bankat tregtare dhe institucionet vendase dhe ndërkombëtare. Në këtë proces, roli i Bankës së Shqipërisë ka qenë vendimtar. Antarësimi në SEPA ishte një objektiv strategjik i Bankës së Shqipërisë i lidhur drejt për drejt me planin e ri të rritjes së Bashkimit Evropian dhe me projektin rajonal për modernizimin e sistemeve të pagesave në Ballkanin Perëndimor. Në udhëheqjen e Bankës së Shqipërisë dhe me asistencën e vyer të Bankës Botërore dhe fal koordinimit me të gjithë aktorët vendas, u sigurua përmbushja në kohë e kritereve dhe vënia në veprim e shërbimeve për pjesëmarrje në SEPA. Kjo arritje rrit kapacitetin e vendit për të përthithur fonde dhe për të ndjekur me besueshmëri rrugën drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Rrugtimi ynë ka kërkuar kohë, përkushtim dhe partneritet, dhe sot ne jemi krenar që Shqipëria është pjesë e këtij sistemi unik evropian. Tani nis faza e dytë, shfrytëzimi maksimal i këtij standardi nga bankat dhe bizneset, edukimi i përdoruesve dhe thellimi i digitalizimit të pagesave. Banka e Shqipërisë u bën thirrje bankave tregtare dhe institucioneve financiare që të promovojnë aktivisht shërbimet SEPA, të informojnë klientët për përfitimet konkrete dhe të investojnë në përmirësimin e mëtejshëm të platformave të tyre digjitale. Vetëm përmes bashkëpunimit dhe përkushtimit të gjithë aktorëve, Shqipëria do të arrijë ta shfrytëzojë plotësisht potencialin e këtij integrimi historik financiar. Të nderuar pjesëmarrës, SEPA përkthen vizionin ton të integrimit financiar në përfitime të prekshme për qytetarët dhe bizneset. Pra kosto më të ulta, shpejtësi më të lartë dhe siguri të shtuar. Më konkretisht, do të kemi tarifa shumë më të ulta, transferimi parave nga Shqipëria drejt vendeve anëtare të SEPA-s do të kushtoj deri 5 herë më pak se më parë. Do të kemi transaksione më të shpejta, pagesat elektronike janë më të shpejta, më të sigurta dhe më komode. Do të kemi më shumë transparencë dhe barazi. Pra një pagesë nga Tirana në Rom nuk do të kushtoj më shumë se sa një pagesë brenda Tiranës.
Ndërkohë që do të kemi ulje drastike dhe për pagesat në mbritje, ku këtu do të përfitojnë kryesisht emigrantët shqiptarë që sjellin transferta nga vendet e tyre në Shqipëri, në familjet e tyre. Ky është një standard europian që sot bëhet realitet për Shqipërinë, duke vendosur infrastrukturën tonë pagesave në të njëjtin nivel me atë të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Integrimi në SEPA i kombinuar me zgjerimin e pagesave digjitale pritet gjeneroj kursime për rreth 20 milion eurosh në vitin e parë, por me një rritje progresive të këtyre kursimeve në vitet në vijim. Për analogji, sistemi AIPS Euro i Bankës Shqipërisë, i cili ka filluar nga operimi në vitin 2022, i ka kursyer tregut vendas rreth 120 milion euro nga ulja e komisioneve deri tashmë. Kjo tregon se ndikimi i SEPA-s do të jetë edhe më i gjerë. Pra do të kemi dhe më shumë kursime, duke përfshirë uljen e kostove dhe rritjen e efikasitetit operativ për qytetarët dhe bizneset. Në një plan më të gjerë, integrimin SEPA përkthehet në përfitime shoqërore e rajonale nga ulja e informalitetit dhe kostove të dërgesave, tek rritja e përfshirjes financiare dhe konvergjenca me tregun evropian. Sipas vlerësimeve të Bankës Botërore, një rritje prej 10% e pagesave digjitale sjell një ulje me 2% të nivelit të informalitetit në ekonomi. Emigrantët shqiptarë dhe familjet e tyre do të mund të kursejnë deri në 10 miliona euro në vit fal dërgimit të remitancave nëpërmjet kanaleve bankare SEPA. Në planin rajonal deri sot, dërgimi parave midis bizneseve në Ballkanin Perëndimor ka kushtuar deri 10 herë më shumë se sa ato brenda vendeve të Bashkimit Evropian. Me SEPA-n, kjo kosto do të bjerë në nivele të paraafërta me ato europiane. Dëshiroj të theksoj edhe një herë se ky zhvillim nuk është vetëm një arritje teknike në sistemet e pagesave. Integrimi në SEPA e bën tregun ton financiar më konkurrues, rrit besimin e investitorëve dhe afron Shqipërinë me standardet më të larta të Bashkimit Evropian. Në planin strategjik integrimin SEPA rrit gatishmërinë për integrime të tjera financiare të Bashkimit Evropian, duke bërë infrastrukturën tonë më të përshtatshme për inovacione të ardhshme dhe veçanërisht për thellim të lidhjeve me tregjet ndërkombëtare të kapitalit. Në fund duhet nënvizoj se efekti praktik për qytetarët dhe bizneset shqiptare është i trefisht. Tarifa më të ulta, procese më të shpejta dhe garanci më të forta operacionale. Të nderuar miq dhe partnerë, ky moment është vetëm fillimi. Banka e Shqipërisë do të vijojë të punojë pa u lodhur për të garantuar një sistem financiar modern, të qëndrueshëm dhe të orientuar drejt nevojave të qytetarëve dhe të ekonomisë. Ne mbetemi të angazhuar që ky transformim të shndrohet në një platformë inovacioni dhe përfshirje financiare, ku qytetarët dhe bizneset shqiptare të ndihen më të fuqizuar dhe më afër Bashkimit Evropian. Këto moment ne nuk do ta kishim arritur pa mbështetjen e partnerëve tanë ndërkombëtar, veçanërisht Komisionit Evropian dhe Këshillit Evropian Pagesave, por gjithashtu dhe të Bankës Botërore, të cilët kanë qenë bashkëpunëtorë të qëndrueshëm dhe të vazhdueshëm, dhe për këtë gjej rastin t'i falenderoj dhe të shpreh mirënjohjen tonë. Gjithashtu dua të falenderoj bankat tregtare dhe institucionet financiare partnere, të cilat kanë investuar dhe bashkëpunuar ngushtë për të arritur këtë standard të ri për qytetarët dhe bizneset shqiptare. Së fundi, mirënjohja më e madhe i takon stafit të Bankës Shqipërisë që me përkushtim dhe profesionalizëm e bëri të mundur këtë arritje historike në fushën financiare. Sot Shqipëria ka hyrë në një kapitull 3 të historisë së saj financiare. Le ta shfrytëzojmë këtë mundësi me mençuri dhe vendosmëri, duke bërë kështu të mundur që përfitimet të prekin çdo familje, çdo biznes dhe çdo segment të ekonomisë tonë. Ju falemnderit që jeni sot në këtë ceremoni. Do t'ja kaloja fjalën shkëlqësisë së tij ambasadorit Silvio Gonzato për SEPA-n. Ambasador, it's yours. Falemnderit.
Faleminderit guvernatori dashur Genti, të nderuar kolegë, zonja dhe zotrinj. Së pari më lejoni të falenderoj Bankën e Shqipërisë që na ka mikpritur në këtë sallë kaq të bukur. Është një thesar vërtet i çmuar, të cilin nuk e kisha parë më parë dhe është vërtet i mrekullueshëm. Por gjithashtu më lejoni të përgëzoj Bankën e Shqipërisë, gjithashtu edhe përfaqësuesit e sektorit bankar shqiptar për këtë arritje kaq të rëndësishme. Sot, si Shqipëria ashtu edhe Mali i Zi fillojnë funksionimin e transaksioneve ndërkufitare me BE-n njësoj si çdo vend tjetër antar i kësaj zone, pra që quhet SEPA. Kjo është një arritje e prekshme për qytetarët shqiptar, që tregon se çdo të thotë në fund të fundit të bëhesh shtet antar i BE-s. Dhe siç e thatë edhe ju, kjo arritje vjen si rrjedhoj e një procesi të gjatë dhe sfidues, i cili kërkoi përpjekje të përbashkëta dhe angazhim si nga sektori bankar, por ashtu edhe nga autoritetet shqiptare, që të përmbusheshin standardet dhe kërkesat e Këshillit Evropian të Pagesave përfshirë në fushën e luftës kundër pastrimit të parave e domosdoshme për antarësimin tek SEPA. Ky është një rezultat shumë i prekshëm, siç e thatë ju, i përpjekjeve tona të përbashkëta në kuadër të planit të rritjes së BE-s për Ballkanin Perëndimor, që synon të përshpejtojë integrimin e Shqipërisë dhe të rajonit në BE, si edhe të sjellë qytetarëve përfitime konkrete edhe para antarësimit. Dhe ne e dimë sa e rëndësishme është që ne të tregojmë përfitime të prekshme për qytetarët, sepse zakonisht këto përfitime kërkojnë kohë shpesh për të bërë të prekshme, por në këtë rast do të jetë shumë e dukshme dhe e prekshme për të gjithë, pra përfitimi. Sot është një ditë shumë e rëndësishme sepse shqiptarët ndjehen të barabartë me çdo qytetar tjetër të BE-s, sepse transaksionet bankare do të jenë më të lira, më të shpejta dhe siç e thatë edhe ju, më efikase. Por kjo është edhe një ditë kur ne tregojmë që angazhimet politike, kur ato ndiqen me vendosmëri, mund të sjellin rezultate konkrete për qytetarët tanë. Gjithashtu tregon se BE-ja është serioze në mbajtjen e premtimeve të saj. Sigurisht, ne i mbajmë këto premtime pasi të jenë plotësuar të gjitha kushtet e nevojshme. Të dashur miq, procesi i antarësimit në zonën SEPA kërkon një angazhim të fortë institucional dhe vullnet politik të qëndrueshëm si nga sektori bankar, ashtu edhe nga autoritetet shqiptare, siç e thash, kërkoi kohë, investime të mbështetura veçanërisht nga asistenca teknike e BE-s dhe ajo e Bankës Botërore, dhe muaj të tërë negociatash me shërbimet e Komisionit Evropian dhe me Këshillin Evropian të Pagesave. Të gjitha këto përpjekje kanë çuar tashmë në këtë arritje strategjike në përfshirjen financiare dhe integrimin ekonomik të Shqipërisë në tregun unik të BE-s, me një sër përfitimesh që qytetarët shqiptar do t'i gëzojnë menjëherë, siç e thatë edhe ju, dhe ato janë: qytetarët shqiptar dhe familjet e tyre do të kursejnë në dërgesat në para, bizneset që funksionojnë në Shqipëri që apo të huaja do të kursejnë kohë dhe para, pasi transaksionet e tyre me partnerët europian do të jenë më të lira dhe më të shpejta, por edhe turistët do të ndjehen si në shtëpinë e tyre kur të kryejnë pagesa pa para në dorë, athuase të ishin në BE. Gjithashtu, formalizimi i ekonomisë shqiptare do të përforcohet më tej përmes më shumë pagesave digjitale dhe përfshirjes financiare. Tregtia nga Shqipëria, por edhe për në Shqipëri do të përmirësohet. Dhe të gjitha këto ndodhin tashmë që Shqipëria ka hapur 5 nga 6 grup kapituj të negociatave për antarësim. Ambicia për të mbyllur të gjitha kapituj deri në vitin 2027 kërkon edhe reforma të tjera dhe parafrim të mëtejshëm me legjislacionin e BE-s, përfshirë nevojën për të forcuar sektorin bankar dhe për të përmirësuar shërbimet financiare, dhe ne e dimë që mund të mbështetemi tek ju i nderuar guvernator. BE-ja mbështet fuqimisht këtë ambicie me financim, ekspertizë teknike dhe mbështetje politike. Tashmë është koha që Shqipëria të përmbush angazhimet e saj dhe të thellojë reforma. Ne duhet sigurohemi gjithashtu që nga këto reforma dhe nga rritja ekonomike e vendit të përfitojnë të gjithë, dhe për këtë jam shumë serioze, kam fort për zemër, pra që të mos përfitojë vetëm një pagitse vetëm të privilegjuarish, por e gjithë shoqëria, bizneset, shoqëria civile, qytetarët dhe partnerët social duhet të luajnë të gjithë rolin e tyre për integrimin e Shqipërisë në BE si një proces gjithëshoqëror. Qëllimi ynë është i thjeshtë: më shumë konvergjencë ekonomike dhe sociale, parafrim më i shpejt me rregullat e BE-s, lidhje më të ngushta me tregun unik të BE-s për Shqipërinë dhe rajonin, dhe gatishmëri për antarësim në BE, duke u kujdesur për pjesën më të cënueshme të shoqërisë. Nëse realizohen këto reforma, BE-ja do çlirojë fonde shtesë deri në 1
miliard euro përfshir këto investime të mëdha infrastrukturore. I nderuar guvernator të dashur të ftuar, edhe një herë urime për këtë arritje historike. Ju sigurojmë që BE-ja do të mbetet partneri juaj i fortë, do të qëndrojë kraj jush në çdo hap që ju do të ndërmerrni për integrimin në BE. Faleminderit. Thank you very much, Mr. Ambassador. Once again, I repeat our gratitude for all the support that the European Commission, specifically the European Payment Committee, gave us in all this process. I thank you personally, and I thank also Mr. the Director General for Neighborhood and Enlargement Negotiations in EU, for all the support gave us, me personally, and Bank of Albania and all Albanian institutions and Albanian country in the process of being accepted in SEPA, because this year it has been the year of implementation, but until November last year, it was the process of acceptance, being in compliance with all the legal and regulatory framework, and it was due to our work, but also due to your support for accepting Albania and Montenegro as the first country to be member in SEPA. And then this year was our work to implement it. Today is the day of being effective, operative. So thank you very much for all the support, but I also would like to repeat again the thank you for the World Bank for the technical assistance given in this process. We are really grateful for the international partners that supported us in this process.